Përshëndetje, mirë se erdhën në kanalin tim. Në videon e sotme do të bëj një review dhe first impression të një foundationi të ri që po provoj, i cili quhen Born This Way. Është nga Too Faced, nga firma Too Faced. Është një nga firmat e mia të preferuara për foundations dhe sidomos për paletat e syve. Ka një cilësi shumë të mirë dhe janë një çmim të barabartë me Anastasia Beverly Hills. Ky është paketimi i foundationit dhe ky është foundationi. Atëherë, foundation i Born This Way është një foundation me mbulim medium deri në full, është oil free, dhe më thëmë pa vaj. Atëherë, mbrapa të tregon dhe ingredientët që më të rëndësishmet janë ujë kokosi, alpin rose dhe hyaluronic acid. Atëherë, këtu është edhe një sondazh i cili shkruan 100% e personave që kanë përvuar këtë foundation thonë që e kanë sfumar të gjithë imperfekcionet. 98% të personave që kanë provuar këtë foundation thonë që i kanë bërë lëkurën e tyre të ndihet fantastike dhe 97% të këtyre personave thonë që ky foundation i ka dhuruar një mbulim natyral. Në faqen kryesore të Too Faced thotë që ky foundation kushton $39. Pra është një çmim i mjaftueshëm për një foundation që është high-end, dhe më thënë me çmim me pak më të lartë se sa drugstore. Gjithashtu, ky foundation përmban 30 ml, që është shumë normale për foundation atë përgjithsi. Ngjyra që ka marrë unë është Warm Nude, që shkonte tek ngjyrat neutrale në website-in e Sephora's. Vjen me një aplikues, dhe kjo është një gjë shumë e mirë, sepse nuk duhet të harxojmë për të bler aplikues ekstra. Paketimi është qelq, me sa ndjeju. Do filloj me aplikimin. Nëse nuk i keni parë videot e mia, first impressions të foundationve e bëjmë tek gjysma e fytyrës aplikoj foundationin me sponge dhe tek gjysma tjetër e fytyrës aplikoj foundationin me forç. Dhe ju them se cili është mendimi im për të dy anët. Do të hap vetëm një pump të foundationit, nuk ka një aromë specifike. Dhe do marr sponge-in. Formula duket shumë e qëndrueshme, nuk është shumë e lëngshme. Do ta përhap në fytyrë, do duket se vendose pak si shumë. Kjo ngjyrë është pak më e errët se ngjyra ime natyrale, po besoj me nxirësin artificial do jetë perfekte. Do ta përhapim me sponge-in. Më duket shumë e lehtë për të sfumuar, nuk po has shumë vështirësi. Me gjysmën pompi që aplikova gjysmën e fytyrës time, kam arritur një mbulim medium. Pra të gjitha imperfeksionet e mia janë zhdukur, shumë pak skuqje tek pjesa e faqes më kanë ngelur dhe shumë pak nga shenjat e akneve më kanë ngelur këtu poshtë. Pra do marr vetëm pak nga produkti dhe do vendos vetëm tek pjesët e mia problematike për moment. Është shumë lehtë e ndërtueshme dhe shumë e lehtë në fytyrë. Po thuaj se nuk e ndje fare që kam vendosur foundation dhe mbulimi është shumë i mirë. Unë kam fytyrë mikse, por që në dimër zakonisht thahet më shumë se ç'duhet, dehidratohet më shumë se ç'duhet. Kështu duket foundationi në gjysmën time të fytyrës. Tani do aplikoj gjysmën tjetër të fytyrës. Tani do aplikoj pjesën tjetër me furçë, të shikoj se çfarë mbulimi do jetë. Edhe është më mirë me furçë apo me beauty blender. Do marr një forç fytyre të sheshtë, që quhet kabuki brush. Më duke sikur me beauty blender ka më shumë mbulim, po, me beauty blender ka më shumë mbulim se sa me forç, kështu që do ju rekomandoja ta përhapnit këtë foundation me beauty blender. Do hap edhe pak nga foundationi, pasi nuk kam mbuluar shumë. Ok, do t'i bie pak me beauty blender, sepse nuk më pëlqeu fare se si u përhap me forç. Kështu që absolutisht dhe ju rekomandoja që ta përhapnit këtë foundation me beauty blender. Pasi e përhapa foundationin, mendimet e mia janë që ky foundation është shumë i lehtë në fytyrë, pavarësisht se ka një mbulim mesatar deri në full. Për fytyrën time të thatë për momentin, ka një mbulim mesatar. Nuk i tregon më shumë se ç'duhet, vendet ku lëkura ime është pak më e dehidratuar, kështu që më pëlqen shumë edhe nga kjo anë, dhe kam përshtypjen që për periudhën e verës ky foundation do jetë shumë i mirë, që kam bërë mirë që e kam marrë një ngjyrë më të errët se lëkura ime. Do vazhdoj me pjesën tjetër të make-up-it dhe do kthehem prapë për mendimin tim final. Përshëndetje. Kam kaluar diku te 4 orë pasi kam vendosur make-up-in, edhe kam vazhduar me ditën time.
Mendimi im përfundimtar për këtë foundation është që është një ndër foundation më të mirë që kam provuar, sepse është shumë i lehtë në fytyrë, absolutisht nuk u prish gjatë vendosjeve të produkteve të tjera në fytyrë, pra nuk ka ndryshuar asgjë, as mbulimi dhe as nuk është fshirë në vëndet të ndryshme që mund të prek fëtyrën më shumë. Në foto dilte shumë mirë, nuk ishte flashback, pasi nuk ka SPF. Mendoj se ja vlem për qëmimin që ka. Më shumë informacione do t'i gjeni poshtë të kutia, gjithashtu dhe një link ku mund t'a blini këtë foundation. Do keni të listuar edhe disa first impression të foundationve të tjerë që kam provuar live. Falim derit që e pat këtë video. Shpresoj që t'ju kem ndihmuar. Shihemi në video tjetër. Mirë pafshim.